sem nevejnino pike dhe fundet. Nuk është vetëm kjo gjë, është një listë jashtëzakonisht e gjatë me ofensa, me ofendime, me përbuzje, me talli, me keq trajtim, edhe me një drejtim jashtëzakonisht të keq të ekonomisë së vendit. Nuk mund të them që ne kemi strukturë për ekonominë në qeverit e kaluara, po këtë herë, kur dëgjoj këtë sifër, që 30 miliardë euro kanë dalë nga vendi jonë, që kanë përfunduar në bankat e kajmane, ose të vendet e tjera, në ato parajsët fiskale, të në lekë të cilët i marin ata që quen oligarkë, edhe i marin lekët nga taksët e juaj, nga taksët e mija, nga gjerët habisme. Kam qenë një herë në një emision në televizion, edhe kam parë sipër që jam të rrugës së do bëhet gastiri, edhe i kam nxjerrë për vendimin edhe projektin që bëhet në Plymouth, një rrugë komplet e një me këtë. Smimet ishin tre herë më të larë për sa jo. Do thot lekët që neve i heqim nga bukët e fmive, nga qumështi i fmijës, nga të tjera, ikin edhe përfundojnë në duart të tjerë. Atëra do thot edhe të gjë, që partia socialiste në regull duhet jetë një partia të në halëqive e njerësët të cilët ka nevoj, edhe jo partia e oligarëve. E tu është konkret e kundër ta. Do thot janë pak oligarë në cilët marin ato leket e juaj, leket e mija, edhe juve, edhe unë jemi ata që paguajmë. Është një ligjë në inxinjeri, ata që kanë marrë vesh në inxinjeri, i quhet ligji i hukut, ka një kufi që quhet kufini i plasticitetit, aty heq forcat, aty trupi vjen në gjendjen e parë, si susta, është kufini i plasticitetit e pari që i plasticitetit, aty mbeten gjurmët, aty është kufini e rjelës në njësit, dhe është ligji forcat. Përshkruse i e trup të dhe së skatërojë, nejemi afer fare këti kufini. Atere duhet që se cilin nga ne këtë kosiencen, që ne po zbëhemi si kom, nuk nga ka zbërë si kom, asë pustinjë slav, asë bulgarët, asë romakët, asë osmanët, ne po zbëhemi si kom. Në rrasë neve, si mbas parasikimeve të bandës potnore, do përfundojmë për 23 vjetë në 1 milion vetë, edhe ata 1 milion do të jenë ata që nuk do ikin nga vëndi jonë, ata që nuk kanë dinamisën, që nuk kanë një lekë, me një fjalë do hiki ajo kafja, edhe do ngellet në fund ajo pjesa e cila nuk ka mundësin e dinamizmi të lëvisi së sajtë. E kuptoni që jemi pare një katastrofe kontare të tjilo, dhe së cilin nga neve duhet kjeta të përgjësin, duhet a kuptoni që jemi në ato grahmat e fundit, duhet kuptoni ato që i ofrot brehti Gjermande në fund të luftës së dytë botërore ka një përgjësi kolektive në temës e është përgjësi e popullit, popullit që e zjedhë, popullit që e vënë fuqijatë, a ju kishtë e fjallën për Hitlerin, në? Atëherë ne, në temës përgjësia është e dhe ime, është e dhe juja, në ratë parë është përgjësia e intelektualit, në? Intelektuali është ajo që thënë Amerikanët është të truni, është materje që ka fitu kosiencën dhe vetë vetës. Në rrasën neve nuk e kuptojmë këtë gjëllë dhe nuk jemi në gjëndë, ta kusim që në fillim të të kegje, atëre thëmë me të vërtet që litari putët të ju të holë, zullume të ju të rrasë, po litari po putë ama së të në pjenë në kreminë, me këto zullume që po dohen me të përkondem në kreminë. Unë të thëmë e këtë gjë që jemi në artën e nojë, më bëndi që a thëmë po mbahar si një pasion një komunistike, paka shumë më bëjë socialiste. Po, është një gjë e këtilë, që ne jemi në arkën e nojës, e Biblia thëtë një gjë që në arkën e nojës, a ju qenjë që s'kon të flindë në ato në gjirë e Luanit. Po më bëtë kjo anije, më bëndëmi që të fillë me socialiste, me demokrata, dhe me njërës se nuk duhet të ati për asjetë. Atere duhet së cilin nga ne t'i bëjë pëtën vetës, ku po vemi, ku po në shpijen. A duhet të vemit në shpijen të amam si një tufë, si një turbë. Kam qenë një herë në fusë kruja dhe kam parë trenin që po vinda dhe kaloj një dasë i pari, kaloj edhe dele e dytë edhe tretë, pasaj 200 dele u stifëm nga trenin e që ndodhin në atë dasë në fëllim. E po, fajnë, kusë ka vëtës, e ka jo mungesa e një kosiense e një vetëdje nga anajotë. Së cilin nga ne, nuk duhet tjerë vetëm një votë.
kunder, ose një qëndrim kunder, po ne duhet jemi në radhë parë opinion maker, ne duhet bëjmë opinion, që nuk bastohet në shtuka, në të mënyrë, në të mënyrë në bastohet drejt graminës. Atere, se cili nga ne, i bëjë pire vetës, sa kam bërë, unë për ndaluar të keqen.